Shumë prej njerëzve kur i dëgjojnë ajetet dhe hadithet për këtë dunja, thot, ha vlla se s'ka hajr prej kësaj dunjaje. Një ditë kena me dek. Po be vlla, një ditë kena me dek. Po po duhet mu çu n'sabah mu fal. Për mu çu n'sabah mu fal, duhet mu vesh. Për mu vesh duhet me ble teshën. Për me ardh n'xhami sabah mu fal duhet mu kanë i ngim. Për mu kanë i ngim, i ngop me, me ushqim duhet me, me, me pas pare. Apo se s'un hin n'dyqan me vjedh Parën, bjemi mu këtu të pare se kam me hangër bukë. Pse? Unë e kam u fal. Jo be vlla, nuk shkon ashtu. Duhet me punue për mu ngop. E pastaj kur të ngopësh shkon falesh. Këto janë krejt lidhta njëna me tjetrën. Se ti kur i ki mend te buka s'un falesh. Për këtë arsye duhet me pas pare. Se nuk zhvillohet kurgjo pa pare. Sharti menjëherë i dytë vepror. Një namazi e para. Shahadeti një, hyrja. Menjëherë e dyta cila, e dyta, e dyta. Akimu salat, namazin, wa atu zekat, dhe japni zeqatin. Po s'bahet pa zeqat kurgjo, s'bahet pa pare kurgjo.